Në orën 4:30 minuta të mëngjesit të 17 majit, godina e Teatrit Kombëtar është shembur. Duke i dhënë fund një debati 20 vjeçar mbi vlerat e rëndësinë e kompleksit të ndërtuar nga italianët në vitin 1939. Prej 3 ditësh artistët e përfaqësuesit opozitës qëndruan pa ndërprerje në ambientet e teatrit në përpjekje për të mbrojtur godinën nga çdo aksion për prishjen e saj. Pas mesnatë, lideri i opozitës Lulzim Basha i u bashkua artistëve dhe aleatës së tij Monika Kryemadhi pas zërave se teatri do të prishej këtë fundjavë. Në orët e para të mëngjesit, kur një pjesë e protestuesve ishin larguar, nisi dhe aksioni i policisë. Për cilin shtet punoni, mora amane të mërshme? Tashu kësha pritur në orën prishe, tashu mos jepni! Uniformat blu larguan protestuesin nga ambientet e teatrit kombëtar. E pati momente tensioni mes artistëve dhe opozitës e uniformave blu. Policia shoqëroi 37 qytetarë, mes tyre dhe kryetaren e LSI-s, Monika Kryemadhi. U shoqërua edhe aktorin Eritan Liça, i cili ka qenë një prej zërave më të fortë në mbrojtje të teatrit kombëtar. Lajmi për prishjen e teatrit kombëtar mblodhi në protestë artistë, qytetarë, politikanë, e reagimet kundër qeverisë kanë qenë të ashpra.